Buxheti paraparë për vitin 2017, që nga Ministri i Financave Abdullah Hoti dhe Kryeministri Isa Mustafa po quhet buxhet i zhvillimit, nuk pritet të sjellë rritje ekonomike. Madje nëse kjo rritje ekonomike ndodha ashtu siç po planifikojnë prej 4.4%, ekspertë ekonomisë vlerësojnë si një të arritur të jashtëzakonshme të qeverisë, mirë po sipas tyre është e pamundur të ketë një ngritje të tillë. Realisht një ngritje të tillë është për të përshëndetur nëse qëndran, por faktet flasin që ka mundësi që kjo rritje ekonomike mos jetë e tillë dhe nuk garanton një zhvillim ekonomik siç pretendojnë edhe koalicioni qeverisës, që dihet kanë premtuar shumë vendet punës, e me një zhvillim tillë, qoftë edhe 4.4%, nuk garanton që ka me pas vendet rejat punës, për kundërazi ka me pas edhe ende pengesa të vazhdueshme për punëkërkuesit Kosovë. Se buxheti nuk është i planifikuar mirë dhe se nuk do të sjellë rritje ekonomike, e vlerëson edhe eksperti tjetër i ekonomisë Musa Limani. Në bazë të gjendjes faktike, ekonomike dhe situatës do të financiare të tjera, pozitës biznesit, kështu me radhë dhe situatës në artet faktore të mbrëmshme dhe të jashtëm të cilën ndikojnë në zhvillimin ekonomik, unë prognozoj që në vitin e ardhshëm në qoftë se Kosova realizon një zhvillim me një normë 1.5 dhe në 2% duhet jemi të knapë. Edhe në kuvend, projekt ligji për buxhetin është kritikuar nga disa subjekte politike, duke konsideruar atë si fletë të shkaravitur me shkronja dhe numra, dhe se qytetarët që 2 vjet kanë varfëri e papunësinë rritje, faturat energjisë më të larta.